Përshëndetje! Neve po e nisim vlogun këtu dhe sot është, ok, nuk është moment, nuk është pamja më e mirë e mundshme, por e morëm, si i thon, vendimin në moment të fundit. Ne po nisemi sot në Berat, sepse është Bajram dhe i uroj të gjithë besimtarëve musliman gëzuar jetë dhe shëndet. Dhe po bëhemi gati, sepse do ikim të festojmë Bajramin me gjyshrit. Unë po bëj një make-up të thjesht fare dhe po përhap me duart e mia. Dhe bëhemi gati. Ok, mos e vini veshin shtëpisë, sepse është paksa si shumë rëmuj. Se si që thash, e morëm vendimin në moment të fundit. Dhe isha kopa veshur, kam vesh të çizmet. Si janë çizme, janë taka. Jo, janë çizme, si janë deri këtu. Dhe janë kaq të bukura. Dhe thash pse jo t'i vishe. Me look alike. Hey yo, what's up? Dhe të shkrini dyrës. Mama! Më të vish. Shtypim katën e zerat dhe mbyllim derën. Qysh mund ta shihni, unë jam me telefonin e vjetër, ma, të më thënë, të vjetër time. Se të vis dorën ai shumë si fillim. Na mbaj se unë jam mësu me iPhone-in tim që nuk bën gëllë gëllë. Dhe ja, dhe outfiti, unë kam veshur këtë, dale mami? Të ngete, Në xhaketës. U harrova syzet. S'ka problem. Dhe i adhuroj këtë taka, dale t'i tregoj. Janë kaq perfekt. Akrilat e mia të reja, Airbuds, kështu ri, I adhuroj. kështu rin pinguinët. Janë kaq perfekt. Trego çik mama, kështu janë pinguinët. Kështu i kanë thënë. Ne blem një kështu për Bluetooth. Kemi një orë s'po e vëm dot. Kalojnë mo asnjëherë. Një vend këtu që babi sa herë që vjen lan syçkat. Nuk e di, e ka fiksim babi me ardhë këtu. Ha, fiksimi jot, erdhe more? U freskove çik. U fresk. Po i bën reklam tani, Dhe mos. Ja dhe ky tjetri. I këtë përzirë që është ama me. Dhe ikim tani. Turi ka marrë një shprehje që mua ma acaron. Thoj edhe njëherë. Mos guxo me ma thon më. Aq në. A ke bukë me na i dhone, a ke buk, a ke bukë me na i dhone. Ja dhe trileçja që nëna ka bërë. Po vjen do t'i titi, nga? Kishe vrit? E, Ja ca pune po bën xhaxhi. E bëra vetë, të bëra shkuar. E të bëra. Të bëra të mund të këtova bërë. Ja dhe xhaxhi, sa bukur e ka bërë. Do me thënë po e bën. Në kafen tu e pi me kunatin dhe mamin. Gëzuar! Pa më nëna? Sa doni? Ju do doni. Ja dhe nëna. Të gjira. Këtu jashtë të një më. Jo, jo, është brenda. I futa unë. Ah, po video ai. Herë. Ja, babai po vë mishin. Dhe çunat po ndërkohë po pin birën. O, Adi. Keni me numër na jo. Ta bësh këtu me ty. E bë moj. O, Turi e nxjerr mirë Turi. E? Prap. Bravo. Po ja bëj ndonjë foto, unë kam foto. Një sekond. Ti marr mua. Po jo pra do Puthere. Baba puthe. Ajo. Puthe ma. Mama. Po i ka kaq vështirë ke për. Kaq Puthe po të them. Puthe më. Puthe po të them. Më puthe. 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 Turi, po tani do fle, jam e lodh. Turi veshi kostumi serioz, pse se do luaj me Jam xhaxhin. menaxher, unë jam Pep Guardiola. E ka marrë shumë seriozisht lojën. Dale re Turi, dale. I kam deti mor. Ua, sa seriozisht. Shë, ka vesh xhaketë, se e ka marrë seriozisht. O, zoti ma. Shiko, këta janë parkuar. Të tre dhe të lujt PlayStation. Po qa bëni, more? O, çuna? E, Di Marco, valla, se më doli parë. babi serioz, i përkushtuar. Ja dhe nëna. Çoja. Gol! Se ja do dorën aty se ime ime. Të bënë, ua. Ja dhe vjera si ma sjell dhe krevati tortët. O shtritur. Mos më xirë, ja shtritur nusja ma sjell. Nena rofsh. Ma sjell ta boshin këtu te krevati. Ja çunat po punojnë të tre. Ja, po ikim nga tokat. Po, thjesht do dalim një xhiro, se s'kena gjë për të bë. Hajde, tha baba që nxjerr një xhiro nga tokat. Unë këtu në mes. Përse na nxorre nga tokat o baba për xhiro? Hajde vjerja, hajde, na bën xhiro. Lulet e bukura. Turi kur ka qenë i vogël, nëna sa herë që gjente lule, i i këpuste dhe ja jepte mamit. Këto uqe ka dhe Adi kur gjen lule. Reçel këto lule. Kjo vjera ime çdo barishte që gjen thot ka vitamin. Unë këtu. Sot jam bërë made in kunati. Xhupi kunatit, bluze kunatit dhe atletat e kunatit. Se kam marrë me taka dhe s'kisha marrë asnjë gjë. Ata. E thjesht kemi dalë për një xhiro. Sepse unë e kam shumë qef sa herë që vi këtej. Atë kisha dhe një libër, një kafe. Da, se këtë lulen e kam fiksim. Prit, prit të them një dëshirë shpejt. Da, një, ba, dy, tre. E të taritën janë këtu. Sa lule e bukur kjo. Nuk do ta këpuse gjyna. Kjo lloj lule është shumë e mirë për syrin. Kjo që ka ngjyrën e syrit. Kjo bluja. E, blu. Ah, nëna thotë që kjo është shumë e mirë për syrin, se ka si formë syri, po unë nuk do ta këpus se më vjen keq. Dhe kunatat. Ajde, ajde kunatat. Do vish ti më prasisë që nuse. Ku do? Këtu të bizelja. He, më pret bizelja. Ku rri këtu? Ku të rri unë aty, më ja, Allah, me çupe gjove. Hajde, Më merr tani, të vjen. më ora, të dyja po punoni, hajde. Hajde tani. Meritën, he. Po punon nusja ime me ma shëzi ben kasë. Mos shkull qepën, moj. Se mos shkull qepën. Bukur, bukur. He, mi jona, po punon ti apo jo? Jam punëtore. Shiko te kamera moj. Po te kamera po shikojmë. Shif mua. Ajde. jo therë, moj, se... He, jepi, si qikën ajo. Më mëso, më mëso. Unë do t'ja kaloj ti tani. Po punon nusja, re aman. Se po punoj. Po punon nusja, po prashit. E kanë bitur shtrikat atë. Jepi nuse, jepi. Ha. Ashtu. Bravo, të lumshin krahët. Hajde se punove, hajde ikim tani. E bere punë. Ah, të punuari ke bërë. Ah, moj nuse, ah, të punuari. Jere këtë, vjetë, vjetë punoj. Ore, apo di se bëve video. I kështu ta bëj vetë. Jam punëtore e madhe. Hapo se bëve video, re. Jam punëtore shumë e madhe. Hajde, bollër, jona, hajde. Hajde. Jo, do punoj. Ore, erdhëm ne, unë kam punë atje në shtëpi. Hajde. Pika se hiku. Hajde të lumshin krahët. Faleminderit. Ja, e nxore dhe ritën. Babai na thot shtrigë e madhe, shtrigë e vogël. Kur be bash shtrigat, aha. Ere baba. Shtriga pas. Shtrigë e madhe, shtrigë e vogël. Nuk e di pse më thua shtrig një. Më, da, ju e kam dëgjuar. Nga kush? Ja të tha jo ty një herë me strige. Që si, ti me strige vogël, unë, si e kalon. E, Po, fakt të ke shtrigë e madhe, shtrigë e vogël. Po, fa ka të drejtë. Ka të drejtë se unë të mora në telefon dhe të thash, e me shtrige, dhe ti më the, e me shtrige vogël. Dhe prandaj e na thoret kështu. Jo, kam dëgjuar. Jo, jo, s'ka faj ai. Ah, e tani. Je Pse më? Po ta mbaj një gjë që kam thënë, ore pse. Po pra. Se ne marr makinën. Ma makinën. Oh, atë marr vetëm. Unë erdha. Erdhëm ti nga tokat. Qeset plot, do t'i mbushim se janë bosh. Sa po i dhash një këshill vjerës. Në qoftë se do ta kesh mirë me çunat, Qa ishte? Po di unë çfarë. Bëhe mirë me nuse. Hajde të me spinaqi. Jo, unë jam për video dhe foto. Ti je me marrë spinaq. Mamaja po na merr gjërat, spinaq, ta marrim në Tiranë. Unë jam të bëj video, ashtu. Ta-ta! Nëna si killer horror me thikë në dorë. Mos u afro shumë, nuse. Ua, sa po më kërcënoi live, mos u afro shumë, thot. E dua të tërë, do me thënë, tëra të aty, që e mbjellë ma marrësh. Kur të bëjmë vendin. Ja dhe lu, qa ishte kjo? Kjo është ftoj, thot nëna, se unë s'marr vesh. Kjo është kumbulla, po kjo këtu, kjo është fiku. Dale, shiko si që ka bërë. Po kjo qa është këtu? Ajo është mandolinë. Kjo, kjo. Ajde vjerë luj duart, puno. Spinaq bio kam, ma mbushe qestën apo ma kurseve? Kam bio me sot, dhe Me qa e kështë mbjell? sot buke kam. Me sot buke, hajde mbjellja, hajde. Ja dhe unë këtu. Si zonjë e rëndë jam ullë në një jastikë. Shpejt o lëviz. Lëviz se s'ta jap ditë me punës. Unë po të jap të pastruar me të O më fa njërë të keqe nëna, moj, Allah, Allah. Qa koincidencë? Sa presh do më nuse, gjithë ato dua. Po unë të erdha la me të pjeshke, moj. Ja, me po punoj, unë po bëj video. Kur t'i shofësh to, kur ti jesh plak do thuash, ua, ç'pas kam punu punëtore, flutur, flutur. Flutur pas kam qenë, tani s'punoj dot me. Jo tani, kur të plakesh. E, tani je kështu, mashallah. Po sa e ka rënjën. Ua, po vjen era tokë, sa erë mirë. Edhe një herë, Ashtu të së gjatë. Unë bleva gjithë ato që i dhëra turit për shkollën të stilit. Shumë i bëri dhe shqipti. Mi peshoj me gjithë, Me preu gjithë dhe. po gjithë t'ja provoj, po për peshu mi peshoj me gjithë. Uj, Allah. Po normale. Po ti i deshe se kështu i bën ata, i pret gjithën ai, po i deshi Jo, që doja? e Mama më mësoi pispilitin mua sa i mirë të Zelana. e ajo bën gjithmonë. Unë e bëj si tezë. Bën gjithmonë. Sa mirë bën kështu dhe se të bën byrek. Po. Është më e mirë se të hakone që vim vonë, Po e kemi fuqi dhe pastaj. Janë dhe sallata si lule. Pri Pri dhe një tjetër të kuqe aty. Ja dhe ajo e madhe, është ajo që ke ty. Edhe këta. E, se do ne ato gjethe që kam i te ajo. Po punon nusja, po punon. Ti mora aty, shikoni çik. Pri dhe një si kjo. Tat, po ka mua me mos lëviz dorën. Me merr dy si kjo. Ta, më kap mua, kjo Merr dy si dukesh. fytyra. E, Sa shtrym flokët. Ha, ha. Ha. Eq me gjeti. Ti bën video nuses tani. Tata, e mora dhe këtë. Edhe atë e ti e të madhe. Kë? Atë e atë. Da. Se kam shtrirë dhe flokët. Hmm. Ka stile për të prerë këto i shtriva. E që më gjeti, e di se tu në kokën kështu. He, jepi, se do ikim po mërdhi unë tani, se po punoja që tani, se po mërdhia. Au! Prit! Ua? Shu loth kjo. Prit, prit! E preve me. Po, prit! Au! Do ta pres, se së rriu pa e marrë. E mora. Hajde, ikim. O, i ka korrur xhaxhi, sepse kush janë të nëna? Delja. E korr barin që t'i haj delja. Babai po bën këtë. Ndërsa burri im po bën këtë tavolinën. Po me që ta marrim Tiranë në kësë? Jo, i gëzoje ti, sa i nuk... Se pasaj do qaj, do thot nuk ndejta fare. Se do qaj ai, pasaj do thot nuk ndejta fare. Ja dhe këtu po bëj mishin, mami ka bërë byrek, dhe po hedhim te kjo e Delimanos. Ndërsa këto do t'i bëjnë çunat në zgarë. Po. Po këtë pse po e vën këtu të Delimano? Kjo do bëhet pilaf. Ah, Të zinë që ka të janë, të zinë më mirë. po, ndërsa këtë Pilavin e bëjmë këtë. do ta skuqim në zgarë. Po jetë në në që krip. Krip, piper. Ja, kjo, jo, unë burin e kam të respektueshëm i lan. Ky tjetri vajti i fshiu duart Ma huti mo. te mamaja. Ka bë video ti tani? Po, ja video, YouTube-i. Ja. Bëni çik subscribe thoni. Se i del mirë mishi kjo. E do mblesh ashtu. Bërja të gërzova që mora një herë federri o si do të. Ja, xhaxhi na ka, ka sjell këtë nga Italia, ma na donte. Atë Buri im e thotë e bën ua. Ja, ma na, ma na donte buri im, thotë e bën mirë mishin kjo. Jo me qetë. Të plaka jote. Po po për ti, e di Erdhe. Ti ke fino. Do pimi kafe pastaj do do vim. Kur të vim bërë mos. Më premto. do dalin këta, do dalin. Ja, dhe çunat. Turi ngeli me xhaxhin. Ne më ti thoj. Erdhi në barku. Ndale? Hajde, gati tini? Kur e beja kështu unë s'duke dhe tani edhe kur e bej kështu duke në vaj. Janë cink për cink këto. Ha me nëna. Ta bukur. Po s'po më bën mua që jam që të tjerë. Po E ku me në gjatë ljetë, moj. O qa flet, më sa vite do të bësh gjë. Një kafe ta pi me babin. Ja dhe lule. Adin s'po e tregojmë fare. Mami im i dashur. Im shoq ka marrë kazmën e preu të tërë këtë. Lumshin duart buri. Kampionia. Erdhëm, erdhëm dhe ku e gjetëm kunatin, tu punu, a punëtor. Që buri me kazmë në dorë, në Berat. Vajzit e vjeri me kazmë. Po e mbushin makinën këta full. Filloi kjo. Filloi kjo, thot kunati im. Po, fillova. Ik më se jam me roba pune, thot. Paci! Aj qënet! Paci. Ja dhe çupat. Ta-da! Daulle. Në na po merr daullet, po gëzon që hikëm. Merr daullet! Ja, i mori. Erdhëm te QTU-ja, të blejmë lodra për Aleksin. Ta-dam! Lodra për Aleksin. Ata i qenë. Fundi, erdhëm, s'ka se bëjmë mami me këtë. Më në fund, e gjetëm ju e preferuar e Aleksit. Do marrim shumë. Neve, da, neve nisëm Barjamin me një fitim dhe hodhëm një shorte për Barjam dhe fituam dhe do ikim të marrim uniformën. Jo, fanellën. Kjo është origjinale, ë? Edhe do ikim ta marrim. Pa tjetër bure, e shumë. Unë kam marrë një lip gloss për kishte këtë efektin filler. S'po di çfarë po flasë se jam ngritur. Edhe i leva buzët dhe pretendoja të më fryheshin, më bëshin. Atë këtë kot. Një këshill mos e blini kurrë. Nëse si shkëlqyes, është i mirë. Është ky shkëlqyesi i Essence. Dhe nuk është se të jep atë efektin djegës, por të jep një efekt freskie, sikur është mente ose orbit. Po shu, e dini që më është bërë si fiksim? Çdo sekond fryj buzët me këtë. Kemi ardhur këtu, por që jemi katër kate më poshtë. Edhe mami të kapi paniku. Edhe babi për të më qetësuar thotë, shiko, E gjete turin. Merr dhe kuponin, ik atje se e kam fitu. Ne s'merremi fare me ty. Da që ke fitu, na i dërgo çik. U, këtu s'pas ka pasqyrë. Zero me të njëshi. Që të rekta, lexo. Gjitha i dhe. Ku dhe dhe? Më thënë, ashensor pa pasqyrë? Nuk më pëlqen, Ishte sinqerisht. 14 kate, lexoj. Po, 4 kate më poshtë parkim, kapi paniku. Sa shpejt duhet të minus një. Po. Ne ishim dhe minus 4. Në sy bukur! Edhe Tori pa provon. Shumë mirë. Neve erdhëm në shtëpi dhe rezultati çfarë ishte? Artur? Aleksi gërvishi Arturin. Duke qenë se ne Aleksin e lam gati 24 orë vetëm, kur dolëm tani Aleksi mendoi sikur po iknim përsëri dhe pap Arturi. Gjithsesi neve erdhëm, e bëm blerjen tonë, blerje jo sepse ne e morëm dhuratë nga i shorte që morëm faturën e hodhëm dhe e fituam. Dhe e morëm bluzen, uh, fanellën e Arturit dhe do ta tregojmë tani. Ne kemi hapur pak. Po pa tjetër se e provuam e veshëm. Tani, dua të them dy gjëra. Kjo është fanella e Arturit. E para, si mundet një bluze të kushtoj 85 euro? Unë ta blija kur. Është origjinale. Është origjinale. Më duket shumë e shtrenjtë. Sinqerisht nuk do ta blija. Por, tani që e pam, vum veshin disa detaje që unë do ja u tregoj tani. E para, Se unë kam dhe një bluze tjetër të Shqipërisë. kjo e FSHF-s. Është gamosh, ka një lloj materiali që nuk di si ta shpjegoj sepse unë nuk i njoh gjërat Një sekondë se origjinale. unë do vi prapë. Okej, unë nuk i njoh gjërat origjinale. Por që duket, ja ta afrohem më afër, duket nga stampimi. Këto këtu. Po ashtu kanë të njëjtën material si gomin. Duke filluar. Po ashtu dhe stampimi dhe te pjesa këtu brenda. Lexon, ti Shqipëri më jep nder, po ashtu me uh, flamurin dhe është uh, pjesë gomine, nuk di si ta shpjegoj, por që duket. Uh, te fanellat e tjera, kjo pjesa e kuqe ka qenë thjesht e kuqe. Ndërsa, po ta Kisha shikoni, blerë fanellën tjetër për s'po e gjetur. po ta shikoni, kjo është si tip, uh, nuk di si ta shpjegoj, realisht ka me pak fjalë, ka goxha ndryshim nga fanellat që i kemi marrë Arturit. Vishe si për kësaj, po tani etiketën do t'ja heqim, se Arturi do ta vesh, dhe as mos e gris. Okej. Uh, më duket shumë e shtrenjtë për ta blerë, Arturit i ka marrë fanella nga 30.000 lek, 15.000 lek, por që një bluze 85.000 lek, okej, ne e patëm dhuratë. Ta gëzosh, a, po, edhe këtu lexon FSHF, kishte kartën, po që e lam të makina, që tregonte që ishte origjinale, nuk e di qa ishin, edhe ta gëzosh zemra mamit. Arturi e mori, ishte një dhuratë që ne, do më thënë ishte thjesht një shorte hajt më po e hedhim, se nuk para kemi fat. Jo nuk para, po s'kemi fitu asnjëherë, nuk kemi fat. Edhe fituam për Bajramin, dale zemra mamit. Oh, sa bukur, vishe sot në ndeshje, shpirti mami. Stërvitje ose. E, po, ka stërvitje, Ndeshje do jo të jem ndeshje. bluzën autokton. Po. Dhe ne tani do ta mbyllim Shqipëri. videon dhe Më shkon. hë? Gang, gang for life. dhe faleminderit që qëndruam me ne, na motivoni me një subscribe dhe përqafime. Bye bye.